Shoqata Gjermane thekson gjithashtu me kritik dhënien 16 të projektligjit për tatimin e posaçëm. Rikujtojmë gjithashtu se dhe Komisioni Europian ka shprehur shqetësime serioze për draftin e paraqitur nga qeveria Rama për amnistin fiskale dhe e konsideron këtë si një rrezik thelpsor për reputacionin fiskal dhe Partia Demokratike i bën thirrje qeverisë të tërhiqet nga një tjetër projekt piratësh, i cili u shërben sigurisht çunave problematik, po kursesi mira bizneseve shqiptare që kanë deklaruar dhe kanë paguar detyrimet e tyre ndaj Republikës Shqipërisë